Enrico, të përshëndes, nga viti i ardhshëm çfarë do ndodh konkretisht me pensionet? Do të ketë një rritje të konsiderueshme apo thjesht bonusi i fund vitit do të ndahet çdo muaj? Bonusi i fund vitit nuk do merret në dhjetor, por do shpërndahet gjatë muajve, por kjo është një gjë pozitive, sepse shuma e bonusit gjatë vitit që do vendoset në pension, në momentin që pensionet do rriten në 1% të caktuar, kjo shumë do përfshihet në shumën totale të pensionit, kështu që shtesa e pensionit që do merret do jetë patjetër më e lartë. E konsideron si një akt pozitiv këtë për pensionistët? Ky është një element pozitiv dhe unë mendoj që është vetëm fillimi, pasi për një periudhë 3 deri në 4 vjeçare mendohet që pensionet minimale të dyfishohen dhe pensionet maksimale të shtohen diku te 25 deri në 30% minimalisht. Për çfarë periudhe i referohesh konkretisht? Po bëhet fjalë deri në vitin 2029-2030. Kjo në kuadër ndoshta të integrimit të vendit apo s'ka, jo domosdoshmërisht mund ta lidhim? Jo domosdoshmërisht është e lidhur me integrimin e vendit, por është një çështje që ka të bëjë me përmirësimin e cilësisë jetës qytetarëve. Falenderoj. Gjithashtu.